Jerdhani, Hipsit. Ahan, Hipsit dhe nik? Fart. Jo veçone, po edhe djali jam shashtriset. Shumë kvalitet, 800 punëtor, zdi sa pika në ketë Kosovën, edhe qëta shqianisin fitneset në avin puel. Puel, puela. Puela. E, pulat e Robertit, pro, kjo është rubrika me aktru pak në telefon, për shemëll ty, kom e thirë menagjeriot. Okej. Okay. Menagjeriot, ose bookingu jot, dorsmat që ti bëm, për thot, je i ftuar me një dorsëm me kënu. Nusja që po martohet, ka qenë femna jote, do me thonë. Ish femna jote për shumë vite edhe je ndorë keq me to. A do i këndosh në dorsëm ish femnës tone? Që so shpit. Me njera. E do kape me njerë. Halo? Po? Ej, ku je mëre? Që, po... Qysh? Me cënë dat? Kush po martohen? Ish, femna e ma. Unë e miknua. Shka mëre më petë në anës. A ka li buri veta ajo? Ish, petë në anës ditë. Qëre, kjo profesion jetë dhe i dare e kiti këta, po, mas, zba me qinë si pëzite. A ka bu me qëllim. E me gjyta ta kushërit të tina me gjyta. Ta do dhe, shkani mërë. Letë zëma mu që jam kanë thonë mu. Ma va. Mu, zrakonesht në të virin. A, shumë e vore, jo. Hajtë të këqyre. Rob, po të vjen një ofertë për një rol në film. Po të thot t'i esh pjesë një skene erotike me dy djemë. Pagesa për të qenë pjesë e rolit është 50.000 euro. Qëfar përgjigje dhe japësh? Me dy djemë. Garam, dhe. Po që t'ashtë. Halo? Po? Si e? Po e këm po... E këm po që më këshkrujt, po jëm në gjirimet të emisionit Rupi Plokët kur dëmë vetë. Tu hongër puelat hepsit për shazotin. Faleminderit shumë për ftesën, për drekë. Ani. Film. Për shazotin, këm po s'pjatë ofert, apo s'kështu s'kom lujtë. Kështu kom lujt meq, po me për filma jo. Mane bre ogjit, mane se i kun bët dhe vjetë pasha zotin e nuk. 5.000. Me dy moshkuj. Ata të më një mu me femna, unë e vetë vishma ata dytë. E, që ka shku sot, një qina unë në... Ti atë me që nga kanë bërë këtë ofesa. Se te krynë dhe një këtë dorsë me në parë, veta që, atë nëmë ty që bërë kësë ofesa se lo. Jo, zemra e da. Ja, farim njerës. Hymë në jena djemë të mirë, zbojmë si sene. Hajde, qao. Da me thonë dytë, asë shetëm. Ko ka shru, po. Zemra e më pa bërë këri, e moshkëll nuk qi. E, vërtet. Notën e njërë e bufshit, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Edhe i përshëndesim krejt diasporën, krejt shikuesit e Klan Kosovës, Robi Plakët kur do në vetë, shifemi të premtën tjetër.